3 apo 4 ndërprerje nga ana e zonjës Nikola, kryetares parlamentit, kërkon të pushim me 5 minuta, më pas një përjashtim i Nokës, por edhe dy komisione, votimi për dy komisionet antikorupcion dhe ai për dezinformimin, vetëm me votat e mazhorancës. Pse opozita i kundërshton këto komision? Atëherë, nga pikpamja po themi, e asaj rrjedhës normale të jetës politike brenda parlamentit, ne kemi një regres. Patëm një regres, sepse ne dim që pak javë më parë pati një dakordësi mes dy kampeve kryesore, Partisë Socialiste dhe opozitës së bashkuar, për të rënë dakord, për të kthyer parlamentin në normalitet. Dhe ne kemi qenë dëshmitar që për 5 muaj me radhë kemi parë skena force, demonstrimi force nga ana opozitës dhe parlamentin në një farë mënyrë mbajt peng, ose rrjedha normale parlamentare u zhvillua në mënyrë unilaterale, mbledhjet e komisioneve parlamentare zhvilloheshin online, gjë që nuk është normale, sepse ne nuk kemi në kohë pandemie, nuk kemi në kohë lufte dhe nuk ka pse një mbledhje formale mes deputetëve të zhvillohet online. Megjithatë, ky moment u tekalua me ato dakordsinë që nënshkruan ose nuk nënshkruan, por ranë dakord pak nga pikpama verbale, por më pas e sankcionuan edhe me vendime parlamenti, për ngritjen e dy komisioneve hetimore. Pra ndaj them që ajo që ndodhi dje në parlament, pa tjetër që shënoj një regres, sepse ne patëm një tentativë për blokimin e punës së parlamentit dhe minimalisht nuk patëm një rrjedhë normale të punës parlamentare. Kjo vjen sepse përsërisë që me afrimin e zgjedhjeve që janë në pranverë në vitin e ardhshëm, pra ka mbetur më pak se një vit, sigurisht që palët kanë arsye për të qenë më të tensionuara, opozita ka arsye, po themi, për të qenë më e frustruar në këtë pikë, edhe për ta bërë betejën elektorale, betejën politike, për ta bërë më të fortë, për të sipas mendimit të saj për të zgjuar, po themi, simpatinë ose votën e mbështetësve. Pastaj se sa kjo do të prodhoj produktivitet nga pikpamja elektorale, mbetet për të parë. Po unë jam i bindur që kemi të bëjmë me një, po themi, skenar të mirë menduar nga ana e opozitës, e cila tenton në një farë mënyrë të rrisë temperaturat politike para zgjedhjeve të vitit 2025. Ky në përgjithësi është një lajm i keq, pavarësisht se kush është fajtori për këtë problematikë që ka ndodhur në parlament, patjetër që është një lajm i keq sepse në fund fundit demokracia si intereson që të kemi një parlament funksional, dhe në këtë pikë opozita duhet të kujdeset që mos jetë dhuna ose forca kur e fjalë e aksionit saj politik, por nga ana tjetër edhe qeveria ose mazhoranca duhet kujdeset që t'i ofrojë opozitës të drejtat e saj kushtetuese dhe ligjore për zhvilluar një aktivitet normal parlamentar, që janë fjaleve në interpelancat, që janë komisionet hetimore, që janë qoftë edhe mocionet me debat që opozita ka kërkuar për çështën e rajit. U kërkua mocioni me debat me kryeministrin për emisionin e Raj 3, nuk ndodhi sigurisht, por nga ana tjetër të përqendrohemi pak tek dy komisionet që unë ju përmenda pak momente më parë. Çfarë do të thonë vetvete këto komisione dhe si mendon se mund të jetë ecuria e tyre teksa janë caktuar edhe antarët e komisionit nga ana e mazhorancës? Opozita me sa di ende nuk i ka dhënë. Ne kemi parë që gjatë muajve të fundit të dy palët e kanë pasur të vështirë për të bashkëpunuar në parlament. Sigurisht që ne jemi mësuar në 33 vite, 34 vite demokraci dhe pluralizëm që të shohim skena dhune ose mosdakordsi në parlament, por patjetër ka pasur momente që dy palët janë ulur dhe kanë pasur një bashkëpunim normal. Kjo nuk do të thotë, nuk i referohem disa momenteve të pazarit që dy liderët politik kanë bërë pra nën tavolinë, por ka pasur momente që dhe jo të pakta që parlamenti kanë funksionuar në mënyrë normale, që do thotë ka pasur një debat për procesin ligjvënës në komisionet parlamentare dhe më tej ky debat është vendosur me të drejtë në seancë plenare dhe kemi një produkt pra. Ndërkohë që në rastin konkret ne shohim që parlamenti ka vështirë të funksionojë edhe komisionet hetimore që janë ngritur parlamentare janë pothuajse të paralizuara ose ecin përpara me vështirësi dhe produkti mbetet për të parë, por gjithsesi fillimi nuk parathot asgjë të mirë, dhe nga ana tjetër kemi dy komisione të iniciuara me iniciativën e mazhorancës, e para që është për çështjen e dezinformimit, që në një farë mënyrë është një detyrim, po themi, moral politik që vendet e Këshillit të Evropës kanë për të ngritur një lloj komisioni i cili do të verifikojë ndërhyrjet e faktorëve të huaj në mediat lokale, në mediat vendase. Mbetur për të parë, pastaj unë jam skeptik për rezultatet që do të prodhojë një komision hetimor mbi punën e medias së pavarur. Kemi dhe komisionin për çështjen e antikorrupsionit, i cili është një pikë po themi më delikate, sepse ne nuk e dimë se konkretisht se çfarë do të prodhojë ky komision. Ka një, po themi, një shqetësim
publik dhe një shqetësim jo publik se mos ky komision do të prek punën e reformës, pra pavarësisht se ne kemi qendrim publik të kryeministit Rama që komisioni nuk do të prek reformën aktuale në drejtësi, madje do të avancojë atë, sigurisht që shqetësimi mbetet aktual jo thjesht nga opozita dhe nga opinioni publik, por edhe nga partnerët ndërkombëtar, të cilët i kanë dhënë një mbështetje, po themi të rezervuar këtij komisioni që do të shqyrtojë të gjithë legjislacionin e drejtësisë. Faktorët ndërkombëtar, pra ambasadat amerikane dhe Bashkimi Evropian, por edhe ambasadat tjera, e kanë bërë publike qëndrimin e tyre që reforma në drejtësi duhet të jetë e pakthyeshme. Që SPAK-u, BKH-ja duhet lënë të punojnë, pastaj nëse ka iniciativa që ndihmojnë punën e SPAK-ut dhe institucioneve tjera janë të mirëpritura. Megjithatë duhet parë se çfarë do të thotë. Të tilla në fakt i konsiderojnë dhe Dumani. Duhet parë çfarë patjetër, shikoj, të gjitha palët për sa kohë nuk kanë një propozim konkret, flasin në parim. Pra edhe Dumani si kreu i SPAK-ut, edhe përfaqësuesit e faktorëve ndërkombëtar në parim janë dakord për propozime të reja.